Arestohet në flagrans një 33-vjeçar në Durrës, pasi dhunoi një 53-vjeçar gjatë një konflikti për motive të dobta. Ngjarja ka ndodhur pas ditën e djeshme, ku, pas njoftimit për konflikt mes dy shtetasve në lagje me numër 8, shërbimet e komisariatit të policisë Durrës kanë shkuar me njëherë në vendqarje për të sqaruar rrethanat. Si rezultati i ndërhyrjes së menjëhershme, u kap në flagrans dhe u vu në pranga shtetasim inicialet, D.T., 33 vjeç, banues në Durrës, sepse dyshohet se gjatë një konflikti për motive të dobta ka dhunuar shtetasin me inicialet A.M., 53 vjeç, banues në Durrës, i cili është në kujdesin e mjekve. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme për veprën penale plagosje e rënd me dashje.